Përshëndetje të gjithëve, quhem Romeo Zaka nga Divjaka, nga Shqipëria. Mbarova shkollën e mesme artistike në Fierë edhe mendoja të vinë në Itali të konkuroja. Edhe erdha në Itali, Milano, me ndumë 5 shokë për të ardhur për konkuruar në Akademi di Belle Arti. Fituam, filloj shkollën, filloj jeta. Italia e bukur fare, shumë. Më pëlqen sepse është qytet artistik. Ka ekspozita, ka lëvizje, arti. Arti më pëlqen. Më pëlqen shumë. Edhe pikturoj gjithmonë, pa shkëputje. Punoj. Jetoj Milano. Më rova 3 vjetë mbrera. Pastaj, filloj puna, filloj në po jeta komplikuar, vitet ikën, kam marrë që 2002-shin, të njemi 2013-ën. Kam kolur gogja vitën, 9 vjetë. Edhe, përqenë, piktoroj surrealizmë, me që gjeta rrugën, mduket sigur e gjeta rrugën. Jam në kërkim prapë. Kërkojmë, piktorojmë, gjej teknikën time, shpresoj që e kam gjetë, këtë si para, më ndihem mirë po piktoroj, më ndihem shumë mirë, sepse më pëlqen atë që bëj, ambienti i brerës që frekuentoj çdo ditë gati, me shokët e shkollës, me profesorë, bën mua që tregojnë historira e artit, tregojnë historira çdo viti o çdo shekulli, gjë e bukur fare. Më pëlqen. Edhe piktoroj, jo çdo ditë, se punoj lodhë në njerë. Atëherë, jeta Milano është divertente, si që thonë tu, në Itali. Sepse ka një arstri, një gjdo dit, një gjdo, një artist, një persona, mirë, keq, loj personash, një shumë nacionalitet në gjithë shtetet e botës, kjo është gjë e bukur fare, që më përqenë. Gjdo njëri ka të mendimin e vetë, gjdo njëri punon, del, argëtohet. Dalë gjithmonë me çdo lloje nacionaliteti. Gjë e bukur, jeta Milano është pak e shtrenjtë, po të punosh, jeton 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet, sa duash ti. Është problemi jot, po që se të pëlqen jetë. Po mua, pak a shumë, më pëlqen, tem vërtetën. Sepse nuk mund t'i kime si vend tjetër, përveç Milano, sepse Milano përqen. Edhe, do të tosha që kam 9 vjetë, që jetoj, më duke su kanë janë 9 muaj. Edhe, i them gjithë dhe shqiptarëve që për që se keni atë mendimin që do një tjetoni, qëtë, studioni, punoni, nuk është kejtë Milano është bukur. Mirë, ja të rëmë mirë, një shumë njerë, si që thash dhe i këparë, po, është dhe shtrejnë, është dhe e vështirë, jo të gjithë janë mirë, ka njësë që rinë dhe keqë, po, ka njësë që rinë dhe mirë, duhet të mendu në mirë, sepse ka dhe të mira, po, ka dhe të keqë, ka dhe të bukra dhe shumëtura, ka në gjithë dhe të kampeve. Unë për shemë pikturoj, studioj, punoj, ndihem i gëzuar, shumë i gëzuar, pse jo.